Mirë se erdhe njërë në kuzhinën tonë të dashur, të bukur, të thjesht dhe plot shije. Me Fatjonin gatuajmë ditën e sotme, recetat e ti kemi startuar për efekt kohor. Mund të kemi bërë ca procese, ndërkohë që ju po shikonit edhe ofertën që Top Shop kishte ditën e sotme. Po realizojmë si recetë të parë papardelet me... Nuk kemi ecur shumë, papardelet me karkalecin... Nuk kemi ecur shumë, e kemi mbaruar. Thjesht procedura është hurdhër, qep dhe kërpurdha e kemi bërë bashkë. Me radhë, qepën, atë hurdhën dhe kërpurdhën. Për t'i skuqur, mirë e mirë dhe t'i kalep në blender. Do bëhet kremi. Okej. Okay. Ndërko kemi vënë dhe papardelen për të zjerë. Që po zjet, po thuaj se është zjerë. Po thuaj se është gati. Tani, më lejonit ju them përbërësi që do i nevojitën për të realizuar këtë recetë, keni grafikën tashmë në ekran, shu që për të realizuar këtë recetë ju duen 150 gram papardele. Papardelet janë loj makaronash, prapja u themë osot ramëni. Pastaj duen 100 gram karkalec viola. Mund t'i keni dhe gri, si puna jonë. Të janë tigër. Okej, mund t'i keni tigër, jo viol po tigër. 100 gram kërpudha, 30 gram grana ose parmigiano, duhet një thelpi hudhër, 20 gram timo e freskët dhe 20 gram vaj ulliri. E shkëlqyer shija e cila do të kombinohet në këtë recetë. I hodhë dhe timon tani. Po thuaj se jemi gati, ti Alban më ndihmo, të bësh në mikser... Qfarë do? Mikseri, pa tjetër. Ti do bësh saktën, unë dërko dhe eqë papardelet. Ti eqë pak unë këto? Pa. Karkalecat e kemi fillu në fur? Pa. Unë po i eqë, po i nëzirë se morën. Dhe problemi është që më ka kulluar pak. Pra, më ndë njëmë regullë. Morën më bënë ty, pa. Ti më ndimo këtu? Të ndimoj unë tani, direkt. Sa ta eqë këta? Po bëjmë gati me pastën. Ma herëm dhe pjadën e pastës. Na dunë dhe karkalecat pastaj. Shumë, shumë mirë. Tani, më the që të duhe... Ndimo me mikserin, pa. Shpresoj mos aprish këtë, gjëna, po se besoj që është aq komplikuar. Jo. Bëhet kjo në formë kremi tani, shkëlqyer. Ta ndihmoj pak mikserin unë. Me çik lëng. Po u bë, po thuaj se po. Mos e vrap. Ja. Sot këta çuna të regjisë kam punë se ne jemi të dy kështu. Duhet të largohen. Normal, të kërkojmë ndjes. Jemi me sfond dysh sot. E kam me regjizorin. Të kërkojmë ndjes se jemi të dy të mëdhenj, të dy me të zeza, të tre bashkë me frigoriferin. Pra, kur rreshtohemi Fatjoni, unë dhe frigoriferi, nuk e kuptoni se çfarë po shikoni. Se kemi dhe frigoriferin e zi. Kështu që, parama, qënë si ka kjo në fund të fundit. Bollëk është, mirë qënje. Papardelit i kam gati. Edhe salca po thuaj se është gati. Jo po thuaj se një sekondë mos mbaroj. Iku kjo. Edhe pak farën. Voilà. Ha? Është shkëlqyer. Po lë këtë këtej. Tashim basi bas kremit të përftuar e hi kalem në tigan, papardelet janë gati. Dhe? Një kavërdisje, ta rregullojmë për kripë dhe jemi gati. Super. Është e freskët pa asnjë lloj ingredienti për ta trashur, për ta koncentrati, çdo gjë është. Po pa këtu jo. Jo, nuk ka problem, nuk ka problem. Ti e di. Jo, kjo është super e mirë dhe e thjesht për të bërë dhe natyrale. O zot, kur bën ata shpejt, ti më duket sikur të presësh nga momenti në moment gishtit. Edhe më shëve mua mbi të gjitha. Bani mi gati, karkalecat i kemi gati. Papardelet i kemi gati, të gjitha i kemi gati. Për tani, vaj ulliri të kaloj këti. Ne nuk nga duhet më këto përbërësit tu, më falë. Ja, mbaruam. Po, djathi? Djathi nda edhe shtim fund fare. Si në sretë. Aman, se kemi me merak të punën e në sretit, e të Dubajt. Më falë një që në zora dorën, por nuk kam që bëj. Dhe kalojmë këtej tani. Procedurën besoj se? Të të rrotulluarit? Procedurën ishte shumë e thjeshtë, shumë e qartë. Jo, si procedurë, procedurën ishte shumë e thjeshtë. Super, e thjeshtë, super e qartë. A shje servirim? Qikoj, e i siku që janë bërë, ha? Po se vra me... Ngull pirunën? Më përpara, kur kam filluar herët, me shokët gjithmonë i provonim në murë. I ngjistim, në qoftë se pasta kishte ngjitur, ne thoshim rëzirë. Se s'është e vërtetë, unë e bëj akoma. Unë e bëj akoma këtë, s'është e vërtetë kjo? E vërtetë është për ne, nga që tashi syri është
E mësuar, nuk minutazhi dhe çdo gjë është siç bën ti punën tënde dhe ne po tonë. Jo, mirë, di, di. Por që ne më përpara kjo ishte ajo procedura që bënim. Ti më përpara unë bëj akoma. E marr një fije nga makarona dhe hell. Pap, po ngjiti është bër. A mos më thoni se bën edhe ju. Çi të gjithë e bën. Hë? Karkaleca tash dhe jemi gati. Edhe po mendoja pse e kam këtë. Gjatë. Urdhërat lutem të ta vendos këtu unë këtë që mos më bëj pis. Ja, keke. Ha, se vjollu bën, portokalli ta një qke. Vjoll, vjoll. A, të lumë shinduar. Jemi gati, Alban. Jo, jemi si procedurë shumë e thjesht. Shumë e thjesht, ishte. Një sekund. Të duat të bëjnë usretin. Ta shi ke ndirin. Të bëjnë usretin? Pa. Si tja, a pa, si, për s'ka në si. Po nuk më hidhet kjo, kështu për që zonu. Do më futet e mënga. Po pse më rriti kështu? Para se pjata dali ne do bëjmë punën tonë. Po jo, që s'do dali sa më sakt. O sa. Kjo ishte Papardelja? Më shpejt se kaq, nuk mund të kishit bërë kur një Papardelë. Tashi të fillojmë me peshkun? Jo, pritet do bëjmë një pauzë. Okay. Do të jap ty kohën, okay. Ne ndjekim një klip produktesh, ti pastaj të riorganizohemi se kemi shumë produkte, ti vendosim vetëm produktet që na duhet. Por përpara kësaj bëjmë një rezume shpejt e shpejt të Papardeleve, asaj çfarë kemi realizuar si recetë. Hidhni një sy grafikës. Pamja është e mrekullueshme, më sakt bëhet tani e mrekullueshme, pasi të hequn këto. Ja, tani është e mrekullueshme. Dhe grafika e cila vjen në ekran ju bën me dije se çfarë kemi përdorur. 150 g papardele, 100 g karkalec viola. Më do të posicionet viola merit të tjera. 100 g kërpudha, 30 g grana ose parmigiano, një thelb i hudhër, 20 g timo e freskët dhe 20 g vaj ulliri, kaq. Asgjë më shumë. Ndjekim klipin e produktit dhe më njëherë rikthehemi me Fatjonin për të startuar me peshkun, me këtë filetin e lebrekut që është e shkëlqyer, në fakt, e shkëlqyer. Ndjekim.